Jemi rikthyer sërish në studion ABC Live dhe në këtë pjesë të dytë në fokus do të kemi zhvillimet për sa i përket fushës së ekonomisë, për sa i përket rritjes së çmimeve, transportit, cilësisë apo edhe të lajmeve informacioneve të fundit që vijnë të bëra publike nga kryeministri, shoqëruar nga ministra e ekonomisë dhe financave, zonja Delina Ibrahimaj, për sa i përket rishikimit të taksës për të vetpunësuarit apo profesionet e lira. Do ta diskutoj këtë. Altin Sulejmani është me mua në studio, ekspert kontabël. Përshëndetje Altin dhe mirë se vjen. Përshëndetje. Dhe në lidhje të drejtë për drejtë me Skype, në këtë bisedë do të na bashkohet dhe zoti Alban Zusi, kryetar i Shoqatës së Eksportuesve. Përshëndetje zoti Zusi nga ABC Live. Përshëndetje. Dhe unë më njëherë pyetjen e parë po e nis me ju se është bër për të thënë si jeni, si po ju shkojnë punët me pjesën e transportit të mallrave, me rritjes së çmimeve, aq më pak të naftës, fakti që kemi bordet tashmë të transparencës që vendosin dit pas dite se sa do të jetë çmimi i naftës, si ka ndikuar kjo tek ju? Atëherë, do të thoja se pjesa e eksporteve, ju po thoni për transportit, po pa diskutim që transporti ka koston e vetë në rritjen e çmimeve. Zinxhir kanë përshtypjen e ecin ato. Për zinxhir, absolutisht, absolutisht. Është i padiskutueshëm dhe po ndikon, po impakton. Po impakton në përgjithësi në performancën e biznesit. Po, ju ka cënuar për ditëshmërinë, punën tuaj, jeni kufizuar, çfarë ka ndryshuar për gjatë kësaj periude? Jo, thjesht janë rritur çmimet, sepse po u kufizove pastaj del jashtë rregullt fare. Çështja është se janë rritur çmimet dhe po përpiqemi që të përshtatemi me këtë rritje çmimeve, sepse edhe klienti nuk është se ta pranon me njëherë çmimin e rritur, ndonë se tashmë është një klimë e rritjes çmimeve, por nuk është krejt e kollajt. Ato që i rrisin kollajt çmimet janë përgjithsisht produktet e forta, produktet e pazëvendësueshme, siç është karburanti, siç janë disa produkte bursës. Por të dalish në treg me produkte shqiptare, të cilat nuk është se janë produkte të forta, pra mund të bëhet edhe pa to, mund të zëvendësohen, ka tregje të tjera të cilat mund t'i ofrojnë. Atëherë në këtë rast nuk është krejt e kollajt për të rritur çmimin, ndonë se t'jam rritur çmimin e ty, sepse tregu ka edhe oferta të tjera. Janë vendet e Afrikës Veriut, vendet e Magrebit që quhen, të cilat nuk janë shumë të influencuara, po themi nga çmimet e karburantit, të cilët vazhdojnë na bëjnë konkurrencë madhe. Unë flas përgjithsisht për kategorinë e bizneset, po flas për kategorinë. Po këtë periudhë për shembull i keni ndryshuar vendet se nga furnizoheni me lëndë të para? Kjo për shkak të rritjes së kostove apo kosto transportit apo edhe të çmimeve të këtyre produkteve? Po përpiqemi të... Jo, me ideja është keni kërku furnizime për vende alternativë të tipit nëse keni marrë diku tjetër, fakti që është rritur çmimi, tashmë jeni orientuar drejt shteteve tjera që ndoshta mund të vinë më larg dhe kosto mund të jetë edhe më i lartë se sa çka qen. Jo, po përpiqemi të orientohemi drejt shteteve që janë më afër, po përpiqemi që të orientohemi drejt Evropës, nëse diçka e merrnim nga Kina, tashmë marrja e produkteve nga Kina është bërë pothuajse e pamundur, është çmimi dhe transportet janë shumë të larta, kohët e ardhjes e materialeve janë shumë të gjata. Dhe përgjithsisht kjo situatë ekonomike që po ndodh, ky lloj përshtjellimi ekonomik që po ndodh në një farë mënyrë po fillon edhe një herë të formsojë ekonomitë lokale, pra europianët po përpiqen të furnizohen nga europianë, amerikanët nga amerikanë, kështu me radhë. Sepse të varesh në këto lloj situate nga furnizime nga kontinente të tjera është jashtëzakonisht e vështirë. Kështu që më tepër po përpiqemi brenda vendit dhe në vendet e rajonit, po përpiqemi të zgjerohemi në vendet e rajonit, Kosovë, Serbi, Maqedoni, Malizi, ndonë se vazhdojmë të ndjejmë peshën e barrierave që kemi. E qartë. Shpesh herë barriera të krijuara dhe artificialisht madje edhe nga vetë institucionet tona, flasë gjithmonë për sektorin e bujqësisë dhe të ushqimit, ende nuk po arrinë dot disa institucione publike. Kjo kam përshtypjen se do një kohë shumë gjatë për të shtrënjosur kjo pjesa e burokracive apo këtyre pengesave nga institucionet tona. Të kthejmë pak Altin, realisht jemi në krizë ne, apo nuk na bën përshtypje se kemi qenë gjithkohës në krizë? Ekonomia është në një lloj transformimi negativ nga sipasoj rritjes së çmimeve. Është fillimi, fatkeqësisht, edhe është për të parë. Me fjalë është një lloj situate që akoma nuk mund të quhet krizë,
por me siguri, 6 mujore në 2 këti viti do fillojmë të shikojmë diçka. Pra se pas e nuk jemi në krizne, po kjo rritja e çmimeve, produkteve shportës, karburantit? Ja, me kriz nën kuptoj, po themi, jo, nuk flas për kriz furnizimi, flas për kriz, për rritje çmime, se duke qenë se nuk korespondon pjesa e pagesave, se nuk është se po rriten pagat edhe po rriten edhe çmimet. Domethënë pagat janë aty ku janë, kemi rritje galopante të çmimeve. Pa, kemi një përkesim të po themi, të treguzve të mirëqenjes, me siguri, edhe e cila ka përshtypje që do një farkohet të, edhe të perceptohet nga individet. Me siguri, kjo, po themi, kjo vale e migracionit është një nga shpjegimet e situatës. Pra, e vuajnë varfërin si pasoj inflacionit, si pasoj rritjes çmimeve, edhe nuk e perceptojmë. Pra, se paga, një pagë e caktuar, tashmë ka një fuqi blerëse më të ulët. Por, perceptimi gjithmonë vonon kohë edhe nga vetë familjet edhe nga vetë individet. Uroj që efektet mos tjenë aq devastante sa të shtrumbetohen, sepse po bashkohen dy lloj rritjesh, pra rritja e karburanteve nga njëra anë dhe rritja e energjisë elektrike nga ana tjetër. Shto edhe problematikave të furnizimit të disa nga materialeve të para kryesore, ushqimore, si pas e krizës në Ukrainë, kështu që është një situatë delikate është për të parë, pra. E kuptoj. Kur vim pak tek zhvillimet e fundit që na vin nga Ministria e Financave për hartimin e projekt ligjeve, apo se çfarë mund ndryshojnë në ligjet aktuale dhe çdo gjë tjetër. Kemi rishikim të taksave për të vetë punësuarit dhe profesionet e lira. Tani, si ekspert, ndoshta i kësaj fushe, mund të shpjegoj pse kanë parë të arsyeshme për ta bërë këtë ndryshim të ligjit në këtë moment dhe çfarë kategorisht përfshihen dhe pse është e nevojshme për të përcaktuar këtë ndryshim? Është parë që ka parregullsi, është parë që ka probleme me deklarimin, çfarë? Kjo lloj pyetje në fakt do isha edhe unë kurioz të kisha ministrin e financave t'ja drejtonim asaj. Pasi të rishikosh ligjin e buxhetit, të rishikosh ligjin e tatimit të ardhurave në një moment, pra në maj të 2022-shit, pasi sa po kemi ratu në janar të njëtit vit, kemi ratuar ndryshimet paketën fiskale, ta rishikosh, më duket, e kemi rithën edhe herë tjera në këtë studio, që sistemi jon fiskal vitet e funit karakterizohet nga mos koherenca edhe nga cat disa ndërhyrje disi të pa kuptim të ose të nxituara ose të pa konstruktuara mirë. Po bëhet një rast tjetër. Po ndërhyrjet është ideja. Po tani, në rast se do më lejoni, do doja që këtë të paktën ta trajtoni pak më gjerë. Kuptimin që çfarë ndodhi, pra, edhe si nisëm ka një element të ri që nuk ka pas qenë, pra është hera parë që shikojmë. Kryeministri së bashku me ministrin e financave marrin shkas nga një informacion që ishte ajo e daljes së të dhënave, sepse po shikosh atë konferencë për shtyp, fillon e gjitha nga dalja e pagave, i cili kryeministri shikon si diçka të mirë, pra sepse në publiku bëhet më i ndjeshëm ndaj fenomenit, bëhet më e pranueshme për subjektet, kështu që e pasi diçka të mirë daljen e këtyre të dhënave mbi të ardhmen. Nuk po e diskutoj këtë pjesë. Ka ngritur një task force në fund të vitit që shkoi, pra ka 15 në 10 orë të 2021-shit, në lidhje me informalitetin, shumë mirë. Kjo task force paska arritur disa rezultate. Edhe në fakt rezultatet kryesore, të cilat u trajtuan, kishin bënin me punësimin. Edhe ishin, po themi, të mira, diheshin, edhe ishin, po themi, një un hapim klap, jam gjithmonë, po themi, pro ndërhyrjeve për të rritur sigurinë punë, për të rritur pozicionin e punëmarrësit, pasi në Shqipëri jemi mbrapa nga kjo anë. Qoftë për deklarimin, qoftë për kontratat e punës, pra sepse kanë vënë re që kontratat e punës nuk janë, po themi, reale. Po, faleminderit, diej. Nisma është për të përshëndetur. Do rrisin penalitetet. Nuk e di, për të parë. Mund të jetë instrumenti mirë, mund të jetë jo. Nga ana tjetër, kanë bërë disa studime në sektor të caktuar, që është sektori, një nga sektorët ishte sektori sigurimeve, pra agjentët sigurimeve. Me gjithë respektin, me fjalë, ndoshta ka qenë studim pilot, por nuk më duket sikur është ky zëri i ndjeshëm në ekonominë shqiptare. Është ky problemi? Po nuk më duket ky problemi. Pra që po themi
punësuarit ose të vetë punësuarit e siguracioneve deklarojnë bonuse në vend të pagës. Me siguri ka një efekt, me siguri mundet të jetë fenomen real, por sa i rëndësishëm është? Pra në buxhet edhe sa i rëndësishëm është si fenomen në ekonomi. Sidoqoftë janë disa njerëz që punojnë, deklarojnë edhe gjenerojnë të ardhurë edhe kanë vetëpunësim. Unë do doja që prioritetet e administratës të ishin aty ku risku është më i madh, dhe risku më i madh është aty ku deklarimi është më i madh. Pra, në mënyrë paradoksale. Kushtet vazhdimi më i madh që ndodh. Po aty ku është edhe biznesi më i madh, pra në raport të masisë biznesit. Unë do doja ta bëni një studim për 10 bizneset kryesore deklaruese në Shqipëri. Po themi. Ose sektorat kryesor. Vazhdojmë. Pra, trajton pagat, punësimin, vetë punësimin, edhe i rikthehet prap, po themi, sulmit, se do e quaj sulm, një kategori e caktuar që janë profesionet e lira. Konkretisht... Po kush e përcakton në fakt, se kush kjo kategori me profesionet lira dhe ato profesione që do përfshihen? Po janë, ka nomenklatur, pra kemi një nomenklatur. Por, ajo që të thoja unë është, sepse edhe nisma është për të parë, akoma nuk e, pra, bëhet fjalë për një deklarat për shtyp, dhe akoma nuk e kam parë projekt ligjin. Jo, po për shumë, si pas zëvëndës ministrës, kur dohetohen familjet e pasra për çështjen e standardeve të jetesës, jetës në luksit, ande këte, e kishë logaritur se për sa familjet bëhet fjalë, dhe zëvëndës ministra tha që për 32 prej tyre ka nisur hetimi. Jo, më men, këtë pjesë e trajtoj kryeministrin, në fakt, për standardin e jetesës dhe të ardhurat. Jo, për çështjen e shifrave këto, kam përshtypjen se ka folur zëvendës ministra. Po gjithsesi, se do të është... Nuk e di, uroj sukses, po themi nga ana juridike, kontrolli i individve, i personave, nuk përfshin vetëm pjesën tatimore, pra që të kontrollosh standardin e jetesës, do të kontrollosh jetën e një personi, dhe nuk e di, pastaj çfarë tagër ligjor kanë, po le ta bëjnë. Edhe pse unë mendoja që do ishte mirë ta fillonin aty ku e kanë më kollaj. Mjafton nëse do kontrollosh standardin e jetesës, do kisha pas qejf që filloheshin edhe të shikoheshin, nuk e di. Mjafton xhaketat e parlamentarëve. Altin, ndjesë se vetëm për pak, sepse ditën e sotme ka pasur një takim në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë, një pjesë përfaqësues banorëve të Paskuqanit ku i preken banesat e tyre dhe ka një deklaratë pas takimit që kanë pasur me vetë ministren. Lajmi më i shpejt në celularin tënd. Rikthehemi te këto hallet e tjera të ekonomisë. Me Altin Sulejmani dhe Alban Zusin jemi duke diskutuar për sa i përket dhe këtyre ndryshimeve që ndoshta mund të bëhen, mund të arrihen. Dhe po e nis me ju, zoti Zusi, këtë pjesë të bisedës. Në lidhje me rishikimin e taksave për pjesën e vetë punësuarve apo profesioneve të lira, ju cënon ju, flas kur them ju, për shoqatën e eksportit, transportit dhe çdo gjë tjetër? Atëherë, kjo lloj vendimarrje është një vendimarrje komplekse që nuk mund të shprehesh me një fjalë, është e mirë apo është e keqër. Gjëja që është evidente është që reflekton më së miri mënyrën jo profesionale se si bëhen vendimarrjet në Shqipëri, sepse kur merren vendime, politika zhvillimit, politika fiskale, politika taksimit, do duhet që të parashikohen gjërat paktën deri në 80-90% të tyre dhe të mos lihen handikapet të tilla, siç është handikapi i krijuar me taksimin e profesioneve të lira, apo edhe me taksimin e, le të themi, të ashtur quajturave profesione të lira, sepse në fakt nuk janë profesione të lira, por është një mënyrë për të lehtësuar disi nga taksimi personat e kualifikuar që ne po bëjmë një përpjekje të jashtëzakonshme për të mbajtur në këtë vend, të cilët në mënyrë jashtëzakonisht gabuar taksohen në 23%. Pse them që është një vendimarrje komplekse e cila nuk mund të gjykohet bardhëzi, është e bardhë apo është e zezë. Atëherë, gjithmonë që të kemi një mundësi, që të kemi një taksim të drejtë, një taksim të ndershëm, që njerëzit të paguajnë atë çfarë duhet paguajnë, dhe kur marrin rrogat larta nga 20-30.000 euro, ato pa diskutim që duhet kenë ca taksa të ndryshme, ose janë disa profesione si që është noteri, apo avokati, apo kontabilistët e lirë, me qenë se kam edhe kolegun atje, disa prej tyre, kanë disa të ardhura vërdet fantastiko-shkencore, shpeshherë të garantuara me ligj, sepse shërbimin ndaj noterit është i garantuar me ligj, thotë për një kontratë 1.200.000 lekë, ndonëse është një kontratë që bëhet për një orë apo të tjera gjëra. Pra, në këtë kontekst
që të kemi një lloj rregullimit, le të themi, edhe për këtë kategori të profesioneve realisht të lira, të cilët gjenerojnë të ardhurat dhe të ardhurat relativisht larta. Kjo duhet parë në sensin pozitiv, që të luftojmë pra informalitetin dhe të kemi një taksim të ndershëm. Por nga ana tjetër, kjo formë e të paguarit të personave, le të themi, të kualifikuar të kompanive, shpeshherë edhe jurist në për studio avokatore, njërës kualifikuar që nuk i mban dot pa 2-3 milion lek apo pa 2-3 mijë euro, kjo është parë si një mënyrë për t'ju minimizuar një taksim, do të thoja unë të parë syqëm, ajo taksa e ashtu quajtur taksa progresive, pra me 23% të taksosh persona të cilët ne po vuajmë për t'i gjetur dhe po vuajmë për t'i mbajtur, është e pandershme. Kam 12 vite. Ose sipas jush, si duhet bëhet ky kategorizim? Atëherë, taksimi progresiv e para punës, taksimi progresiv bën sens për të taksuar kapitale, jo të ardhura. E kam pasur gjithmonë të pikpamje, do vazhdoj ta kem gjithmonë. Pra, bën sens që të taksosh në mënyrë progresive një ndërmarrje që fiton 10 milion euro, 20 milion euro, 50 milion euro, atë bën sens që ti ta taksosh në mënyrë progresive. Por jo të taksosh një pagamarrës të... Jo individin, po thoni jo. Pra, jo individin. Jo individin, në mënyrë absolute, jo individin, veçanërisht në mënyrë absolute, jo individin me aftësi të larta profesionale dhe me një të ardhur e cila në fakt në Europë nuk është e ardhur e lartë fare, është një ardhur e mesme. 2-3 mijë euro janë një ardhur e mesme. Dhe në qoftë se ne për 2000 euro pagë, do t'i mbajmë 500 euro taksa dhe do t'i japim 1500 euro, me shumë gjasa ky njeriu do t'na ikin Gjermani, do t'na ikin Itali, do t'na ikin gjithkund tjetër dhe ne nuk e mbajmë dot. Kështu që në këtë kontekst të përpiqemi të kapim, të nxjerrim para nga këto lloj njerëzish, nga kjo kategori njerëzish, kjo është absolutisht e gabuar. Dhe e treta që doja të thoja, në parim, kjo kohë që ne po kalojmë, nuk është koha për të marrë, është koha për të dhënë. Pra në këto lloj periudhe, ku ne presim të futemi në një krizë, që ka përqenë një krizë shumë e ashpër, unë uroj që përsëri të jemi gabuar, por fatkeqësisht... Po se ai që merë në këtë rast, thot, po si do të ambush unë bugjetin, po nuk mora, po nuk vola taksat? Do të ambushi duke e zbrazur totalisht. Kjo është një mbushje duke e zbrazur. Sepse... A, dalim tek ideja juaj që e keni artikuluar edhe më herët në studion ABC Live, për ta qarkulluar paran. Për ta qarkulluar paran, pra, dhe veçanërisht në këtë situatë, ku pritet që mbas 6-7 muajsh të ketë një situatë akoma më të rënduar ekonomike në nivel europian, sepse prodhimi po bie, në shumë sektor prodhimi ka rënë me gati 20%, po bie edhe konsumi, dhe okej, këto 2-3 muaj nuk do të ndjejmë, sepse është periudhë produktive, përgjithsisht ka prodhim stina e verës, por mbas shtatorit, tetorit dhe në nëntor, dhjetor, të paktën nga takimet intensive që unë kam pasur në këtë javë të fundit. E kuptoj, po ndonjëherë kur ka ndryshime të tilla në projekt ligj ose kjo tendencë nga ana e ministrisë, të pyes pak, për shembull Altin, parashikohet se çfarë efekti financiar do të ketë kjo gjë në momentin që do ndryshojë? Parashikohet se sa ka mundësi për abuzim apo konsultohet fillimisht me ekspertë fushës, me grupet e interesit përpara se të arrijmë në pikë se, për shembull ti e the edhe më herët, që momentin që ne kemi miratuar një nënar për buxhetin e vitit 2022, do të thonë dhe del tash në maj që ka nevojë për rishikim, për ndryshim, për shtesa, për... Tani, bëhet fjalë për një argument që unë e njoh mirë dhe më prek, po themi personalisht, pra, për dëshmërinë time. Duket sikur, po themi, Ministria e Financave konsideron si evazion fiskal një instrument të ligjshëm. Pra, kemi një ligj për tatimin e të ardhurave, që deri në 14 milion lek tatimi është zero, edhe me drejt kryeministri e publikon është diçka e rëndësishme për ekonominë, kështu që çfarë do bëjnë subjektet individët, do e përdorin. Në moment kur ti e përdor, thotë, e po jo, prit, është evazion.
Pra, marim rastin e një, nuk e di, këto, janë këto IT-t, inxinjerët elektronik, që kam paga relativisht lartë. Në qofë se i do gjenerojë 50.000 euro të ardhur në vit, do të tatohemi 23% si punësuar. Ai edhe kushtet e punës e ka të tilla që bëhet fjalë më shumë për një projekt, për bëhet fjalë më shumë, pra mund të ketë ka sens një kontratë shërbimi, në rregull se mund të punojë nga shtëpia, mundet të organizojë vetë kohën etj etj. Kështu që bën edhe llogarit, thotë në rast se un hap një person fizik, edhe bën një kontratë shërbimi, paguhet zero. Në rast se kam pag, paguhet 23%. Po s'ka evazion fiskal, to këtu thjesht po përdor, pra shikon, konsulton kush është legjislacioni dhe bën me fjalë, shikon kursimin, shikon përfitimin ekonomik, edhe këtu nuk ka, pra pse e konsiderojnë shkelje këtë, nuk kuptoj. E parë, e dyta, unë nuk e di sa do jenë gjendje ta specifikojnë kush janë këto profesionet e lira. Edhe me çvere, to fjalshi që përdore, bëhet fjalë për personat fizik, personat fizik. Po mirë, më shumë e thjesht, do hapin nga një SHPK. Për të njëjtën gjë, në rast se hap SHPK nuk jemi person fizik, sepse personi fizik ka dhënë me formën juridike të organizimit. Po çfarë kriteri do të thoshë nga individi? Nuk e di, jam shumë kurioz të shikoj. Jam shumë kurioz të shikoj. Pra, këtu bëhet fjalë për një ndarje në fasha, për një lloj fashizmi brenda sistemit fiskal. Për të njëjtën kategori. Pra, po ose po aty do bi, pra po ke ekonomistët, juristët, sepse doli që me fjalë dhanë një sqarimi që nuk e di, berber, rrobaqeps etj. Që ofrojnë shërbim ndaj publikut, nuk do konsiderohen tillë. Po, mirë, kush është sensi kësaj nisme tani? Pra, kush është efektet që do prodhojë? Me siguri do jenë marginale. Po me siguri do jenë jo një gjë që do ndroj gjërat, ndërkohë që po i kundërvi është një shtresë e cila e ndihmon gjithmonë buxhetin e shtetit. Pra është cila është shtresë? Po jo, po themi kontabilistët, ekspertët kontabël, avokatët, noterët, e ku ta diun. Më fal, po rezulton që e ke planifikuar gabim, po themi paketën fiskale kur ka thënë që deri në 14 milion lekë ke zero, sot po për të rishesh mbrapsh. Po apo jo? Edhe për çfarë arsye? Pra, është një nonsens që ka përshtypjen do përkthehet në ligje të cilat jo nuk do gjen dot zbatim me në praktikë. Mundësia për abuzim? Po mundësia për madhe, tani hapim, po themi, e zgjerim argumentin. Në moment kur në moment kur ti parashikon që deri në një zgjerë të caktuar është zero tatin fitimit, këtu fillon edhe mundësia për, pra këtu fillojnë edhe subjektet edhe incentivohen për të bërë diçka. Edhe pastaj ta kthesh ti pra që pra është e paqartë sepse flitej që do jenë të ardhur, do shikohen cilat janë shpenzimet dhe diferenca do trajtohet si pagë. Po, nuk ka sens, nuk ka sens juridik, do të tatohet si pak çfarë, me 13% dhe me 23%. Jam shumë kurios ta shikoj këtë nisëm edhe me siguri dhe jetë një dështim tjetër si puna e TVSH-s. Pra, disa nga profesionet e lira i patën, kanë qenë përfshirë në TVSH. Më vonë, gjykata kushtetuese ndori antikushtetues ligjin. Edhe kjo është ka një formë të tillë për mendoj. E kuptoj. Zoti Zusi, kur thotë qeveria që do të dyfishoj penalitetet për ata që fshehin pagat për pjesën e deklarimit, çfarë ndodh në këtë pjesë? Një struktur nga sa do të rregulloj kjo, sa efektive do të rezultoj? Se duket sikur çdo gjë ne zgjidhim me këtë formë ndryshkimi, me gjob, me penalitet, me deri tek burg, po kam përshtypjen nuk është ky rasti në fjalë. Duhet ta ripërsëris edhe një herë si Bora, se ndoshta nuk morra hapësirën e nevojshme për ta thënë pak më përpara. Patjetër, më thoni. Kemi problemi madhor i kohës që po kalojmë nuk është si të dhjelim taksa. Problemi madhor i kohës që po kalojmë është si ta bëjmë ekonominë që të lëvizë. Problemi madhor i ekonomisë sot natyrisht un kam qenë gjithmonë zëri më i fortë për luftën ndaj informalitetit, për luftën ndaj evazionit. Jam absolutisht besues i plot që një ekonomi e ndershme, një ekonomi formale, një ekonomi ku çdo gjë paguhet rregullisht etj etj është shumë më e mirë se sa një ekonomi informale. Por në këtë lloj kohe të përpiqesh të shtrëngosh dhe në fakt shtrëngesa do shkojnë mbi të liçnit, mbi të formalizuarit, sepse ai informali ai nuk e ka problem fare. Dhe më thanë ati nuk ka për t'i bërë asgjë qeveria. Qeveria me punën e pagave, me rritjen e pagave, me rritjen e pagës minimale, etjere, etjere, po merret dhe do të merret vetëm ato që janë duke paguar, pra me ato kuajt që janë të lidhur në lëmë, me ato do të vazhdoj të ashi lëmin. Ato që janë jashtë lëmit, ato përsëri do vazhdoj të jenë atje jashtë. Problemi është që në qovë se ne do vazhdojmë t'ju bijem këtyre që i kemi të kapur, që i kemi të lidhur, të cilët
nuk kam se ku të shkojnë. Atëherë ka shumë gjasa që ti thyem në mes këto lloj biznesesh dhe ka gjasa që pastaj do të kthehemi mbrapsht për t'i ngritur, por nuk i ngrejmë dot më. Sepse për t'i rrëzuar, qeveria ka me një të rënd lapsit, i rrëzon. Por për t'i ngritur qeveria, nuk ngrejmë dot biznesin në këmë. Biznesin ngrejmë në këmë vetëm nga vedja tyre, nga tregu e tjerë në rralë. Prandaj, unë të thash, absolutisht nuk kam asgjë kundra për kundra, zi jam partizan i formalizimit, jam partizan i një ekonomie të ekuilibruar, jam partizan i ekuilibrave social. Jam absolutisht pro faktit që ato që fitojnë më shumë duhet të paguajnë më shumë për shoqërinë, por që të fillojmë të vendosim regjim policor mbi bizneset të cilët po punojnë, veçanërisht mbi bizneset prodhuese, sepse ky regjim policor ku po shkon? Po shkon tek bizneset me nga 100, 200, 300 punëtorë. Kush janë këto biznese? Janë biznese që prodhojnë për eksport, përgjithsisht, apo biznese prodhuese, sepse nuk janë biznese shërbimi këto. Atëherë ne shkojmë dhe ju bijem jo, një sekond, zoti Zusi, ka Altini një ndërhyrje. Jo, nuk e kuptova, nuk e kuptova këtë fragmentin e fundit, zoti Zusi. Pra Tili. Nuk e kuptova se nuk e dëgjuat apo nuk e kuptova jo, thelbin e. Pra, e kam fjalën, cilat biznese po sulmohen ata që kanë 200-300 punëtorë dhe me çfarë nisme? Se këtu po bëhet fjalë për një kategori shumë caktuar, pra personat fizik, vetëpunësuarit, urdhë? Alti, me sa e kuptova kontekstin edhe të fjalimit të kryeministrit të para dy ditëve atje kur ishte, po edhe ai që ka qenë para 2-3 muajsh, përgjithsisht atakohen përgjithsisht bizneset produse, bizneset me shumë punëtor. A, po në rregull, lidhje me pagat, po në rregull. Me nga 100, me nga 200, me nga 300 punëtor. Po kush janë këto biznese? Në fakt, këto janë bizneset që mbajnë ekonominë, këto janë bizneset motori i ekonomisë. Sepse një ekonomi nuk e mbajnë bizneset e shërbimit. Ato pa diskutim janë të domosdoshme. Dëgjoj, në rast se më ndërhy. Në fakt, pra, në përgjithësi jam kritik ndaj qeverisë, por në rast se ka diçka që jam gjithmonë dakord, është për çdo ndërhyrje që mbron punonjësin, punëtorin, familjarin. Në rast se, pra, ne me siguri e dim që pagat janë deklarohen në nivelin real. Çdo nisëm, job apo jo job, që e qënë drejt formalizimit këtë op, apo një kontrat pune e vërtet, pra ku parashikohen disa pushime vjetore, ku orët shtes paguen, ku mbi gjitha siguria në punë. Pra, në këtë hap, mos na vi keq në rast se ka një kosto shtesa dhe për biznesin që ti përgjigjemi një rritje standardit të jetesës, rritje dinjitetit njërzor, pra po bëj sindikalistin në këtë anë. Këtu mungojnë sindikatat, jemi mrapa këtë e drejta e punës. Altino, po bëj qika dhe sindikalistin e industrive, e përfundova. Ama, por bëj qika dhe sindikalistin e industrive që arrite energjinë elektrike me 72% dhe nuk i jep asnjë lloj kompensimi. I arrite karburantin me 2 fishin dhe nuk i jep asnjë lloj kompensimi. Nuk i heq një akciz apo një taks mbi karburantin. Pra ja ke lënë të gjitha këto lloj kusurësh mbi kurrizë. Absolutisht dakord. Dhe tani thua edhe këtu un do të ta marr deri tek pika e fundit. E gjaku do të ta marr atë gjakun sepse e dua unë, dhe nga ana tjetër nuk ju jep tyre bizneseve mundësira tjera, sepse në qovë se do të paguonin, si që po paguhen në këto 4 muaj, 20% më shumë të ardhura të parashikuara bugjetore, dhe nga ana tjetër bizneseve produse do t'ju riktheshin për mes formave të financimit për të rritur investimet e tjere tjerë, sepse nuk bëjnë më do t'investime altina. E dim që sot një material plastik kushton, prit një sekund, një material plastik kushton 2 fishin asaj. E kam blerë me 5 euro një ark plastike 20 kilshe para një vitit, e blej 16 euro sot. E kam blerë... Kjo nuk e justifikon, po themi e bisedin tjere të rektimin e punojësit. I blej sot materialit e inoxit, materialit e hekurit, i blej me 2 fishin e çmimit. Bëa me dashme bëa një investim. Dhe këtu shteti nuk e kam. Nërsa shteti shkon vrap me marë gjdo dhe qindarket. Thash edhe një herë, këtu është problem koncept e shaltin. Tu është problem konceptesh, kjo është kohë për të dhënë, nuk është kohë për të marrë. Këtu edhe ato që i ka qeveria do duhet të jepte, jo më ato që i ka tepër. Kjo a japi atyre të cilët mundën të mbajnë ekonominë në këmë. Sepse në qovë se bizneset nuk prodhojnë altin, ti nuk keme pas mundësi me bëjë bilance. Sepse nuk do kesh biznesin në këmë. Zoti Zusi, një pyetje, ju lutem.
Kur më that më herët që është mirë që të mos taksohen, mos rishikohen këto pjesa e të ardhurave, por pjesa e biznesit, ato kompanit të cilat operojnë dhe kanë kapitalet, më sakt. Kur flasim për fabrikat e prodhimit, kompanit e prodhimit, që ju thoni që ato janë motori për ekonominë, se në përmjet tyre ecën ekonomia shqiptare, përfshihet këtu si kapital, për shembull? Këto kompanit prodhuese? Si bora, të gjitha janë kapital. Por po flasim për jo, për të rishikuar për pjesën e taksimit e kam fjalën. Prit para, po vi, aty po vi. Të gjitha janë kapital. Por në qoftë se një kompani prodhuese ushqimore, po themi, që ka 5 milionë euro xhiro, fiton, ku diun, 2-300 mijë euro xhiro në vit, 2-300 mijë euro në vit. Dhe kemi përballë saj një kompani tjetër shërbimesh apo një bank apo një kompani tenderash që fiton 20-30 milionë euro në vit. Atëherë natyrshëm që këto s'mund të taksohen njësoj. Kjo e para mund të taksohet me 10-15% sa e kemi. Por taksimin progresiv atë 13% që 23% që etj. Duhet ja rezervojmë paksa këtyre zotërive tjerë që fitojnë nga 20-30 milionë euro, që i fitojnë me kusht, sepse ti në bank do t'ja japish, do t'i kalosh të gjitha detyrimet në bank, të gjitha pagesat do t'i bësh me bank me ligj, pra je i detyruar të kalosh tek ai korridori atje. Pra këto gjëra që janë të rregulluara, tenderat i ke paratë garantuara, i ke të sigurta, ato që punojnë me fonde publike, ato që punojnë me licenca publike. Dhe po ti shofësh, po ta shofësh listën e bizneseve VIP në Shqipëri, në 100 bizneset e para më të rëndësishme në Shqipërisë nuk ka asnjë biznes prodhues. Natyrshëm që ky nuk mund të jetë ky biznesi prodhues, edhe për faktin tjetër që ne duam ta shndrojmë në një ekonomi prodhuese që minimalisht të uli importet dhe të rrisi eksportet, nuk mundet që këto lloj biznesesh, kjo kategori biznesesh, të jenë objekt i taksimit progresiv. Natyrshëm që taksim progresiv, thash edhe një herë, janë ato biznese të cilat përgjithsisht janë biznese shërbimesh, të cilat përgjithsisht janë biznese të rregulluara me ligj, që thash edhe një herë ti skesen nga të shkosh te noteri, po themi, ti je i detyruar të paguash 1.200.000 lekë për një kontratë që thash ai e bën për një orë. Atëherë, ky mund të ketë sens, po themi, për taksim progresiv. Apo edhe te kontabilisti, je i detyruar mbipas të një xhiroje të caktuar, je i detyruar të paguash 3.000.000-4.000.000 lekë për të kontrolluar një bilanc mbi bazën e orëve të punës, 100.000 lekë ora punës e tjerë. Pra sipas duhet ketë një tjetër kategorizim se kush duhet përfshihet nga kjo taksë. Këtu kemi të bëjmë e thash në kryet herës e thash. Kjo çfarë po ndodh nuk është asgjë tjetër veç se refleksion i politikave të pamenduara. Ulet një njeri diku atje, bën një cop letër, edhe thot, ky është rregullimi për këtë. Pastaj shohim pak më vonë, mbas 2-3 muajsh, po na paska rëshqitur kjo kategoria. Pastaj mbas 3-4 muajsh shohim, po na paska dalë edhe kjo kategoria tjetër jashtë rreshtit. Pastaj, pas kemi krijuar një deformim këtu. Sepse për të bërë një politikë ekonomike, nuk mund ta bëjë një specialist për 2 ditë, 3 ditë, një javë apo një muaj. Një politikë ekonomike bëhet nga ekipe njerëzish, don kohën e duhur, don ekipet e duhura për të konsultuar, don një proces të caktuar pra për të bërë. Dhe prandaj neve jemi në këto lloj situate që jemi, që taksojmë dhe i bim në qafë ati që i jep ka po themi 20-30 lekë më pak rrogën punëtorit, nëse ka të tillë, sepse unë jam i bindur që nuk ka më pothuajse të tillë, sidomos nga bizneset serioze, bizneset eksportuese, nuk bëjnë shakara të tilla. Përgjithsisht ato që e bëjnë të punë janë bizneset informale, ato që e kanë informalitetin me mbi 50%, por ne ju bien këtyre dhe lëm gjithë ato të tjerë, lëm ato rroga 100.000 euro, 200.000 euro, i lëm edhe ato, i lëm një lloj për të drejtuar. E kuptoj. Po për ta përmbyllur intervistën, vini re një lloj frike, paniku tek njerëzit, tek qytetarët për sa i përket rritjes së çmimeve? A ndjej unë? Po, e vini re këtë. Dëgjoj. Njerëzit janë shqetësuar. Njerëzit janë shqetësuar sepse ne e shohim, ne jemi në kontakt përditë me njerëzit, me punëtorët tanë. Shumica e ndërmarrjeve, shumica e sipërmarrjeve prodhuese kanë bërë rritje pagash gjatë këtyre 2-3 muajve të fundit, sepse në të kundër s'do na ngelej asnjë punëtor nëpër hollet e ndërmarrjeve tona. E kemi bërë edhe për solidaritet me to, por edhe për pragmaticitet, sepse nuk munden të jetojnë me këtë rritje galopante çmimesh, por ajo çfarë unë
përsëri po paralajmëroj, siç kam paralajmëruar para 8 muajsh që do kemi një rritje galopante çmimesh dhe nuk u reflektua, le të themi, nga kush do duhet ta reflektonte, përsëri po paralajmëroj që mbas 6 muajsh përveç rritjes së çmimeve do kemi edhe mungesa në treg. Dhe ky do jetë problemi më i madh. Do kemi mungesa të produkteve ushqimore në treg, sepse këto janë problemi më i madh. Mungesa e produkteve ushqimore, sepse njerëzit bëjnë edhe pak misha, edhe pak kuc, bëjnë ato që kanë. Por pa mish, pa vaj, pa çumësh, pa vez, pa miell, pa bukë, njerëzit e kanë vështirë. Prandaj janë zakonisht të domosdoshme që të orientohen politikat publike dhe fondet publike për të shfrytzuar çdo oportunitet që ne kemi për të prodhuar brenda vendit gjërat prej cilave kemi varësi, për të prodhuar drithra, për të prodhuar inpute bujësore, për të prodhuar më shumë mish, për të prodhuar më shumë çumësh, më shumë produkte blektorale, sepse mundësirat janë, opsionet janë. Por duhet mbështetje, patjetër duhet mbështetje publike. E kuptoj. E kuptoj. Altin, edhe ti një fjali të fundit. E ndjen këtë lloj frike, paniku te qytetarët, momenti që ka rritje çmimesh për produkteve që nga karburante deri tek produktet të shportës? Po, po, ka filluar edhe do. Janë bërë më kushtimtar, kanë filluar të bëjnë furnizime jo, për të pasur rezerva apo? Jo, edhe kuptimi që ndjehet panik. Puna është që 6 mujorën e dytë kam përshtime që do filloj rritje e çmimeve nga ato lloj subjektesh të cilat kanë fillojnë dhe vuajnë rritjen e kostave dhe atëherë do filloj zinxhiri, do filloj një reakcion zinxhir. Unë uroj që Zoti Zusi mos t'i ketë ato parashikime të gjitha të sakta se ka të kthjen apo se nëse. Edhe unë uroj që mos jenë të sakta. Edhe pse sensi nëse gaboj. Sensi nuk është hera parë që bisedojmë këtu, sensi është pra është jam plotësisht dakord për ta parë situatën me emergjencë, për ta parë situatën për ndërhyrje edhe mos ta neglizhojmë efektin kohë. Por uroj që mos tjetë, të paktën mos tjetë aq negative sa... Urojmë edhe ne kështu, të paktën, që mos tjetë kaq e zymt kjo e ardhme që shtrihet para nesh. Zoti Zusi, falenderoj shumë që ishit në këtë ndërhyrje me mua në ABC Live. Faleminderit edhe Altin Sulejmanit që ishe prezent në studio për gjithë të analizë që bëhet për sa i përket ekonomisë sonë. Faleminderit Altin. Faleminderit juve. Ndërkohë tashmë ish, kapodemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e tretë të fundit, në fokus do të kemi zhvillimet politike. I ftuar me mua në studio do të jetë analisti mentor Nazarko.